që kushtëndruar përshëndet jeni me emisionin Spektri Egjiptian. Unifikimi i bashkëpunimit të subjekteve politike dhe shoqërisë civile të komuniteteve ashkalin dhe egjiptian ishte arsyeja e tërezës së thirrur nga subjekti politik PAI në Prishtinë. Ku fol edhe për mundësinë e parafrimit të dy komuniteteve në të ardhmen e afërm dhe në këtë emision i kemi kushtuar në tërësi kësaj ngjarje më rëndësi për këto komunitete. Unifikimi i bashkëpunimit të subjekteve politike dhe shoqërisë civile të komuniteteve ashkali dhe egjiptian ishte takimi parë i karakterit të tillë të organizuar nga Partia Ashkalinjeve për Integrim me qëllim të bashkëpunimit më të thellë mes tre deputetëve. Një iniciativë e tillë, siç është kjo për të diskutuar dhe analizuar, rekomanduar, duke japur kohje në çdo temë për parafrimin qëndrimet tona qofshin politike kombëtare fushave të ndryshme të komunitetit ton ka një rësi të veçantë dhe madhështore. Ne jemi këtu dhe ndihemi përgjegjës që komuniteti ynë të ketë gjithmonë unitet parafrimi me njëri tjetrin, sepse bashkimi krijon fuqi. Ne jemi një popull i vogël për me një rëci të madhe veçantë. Ne mundemi me pasë në dikim të madhë në shoqërit tona, në vendet ku jetojmë dhe ku veprojmë. Andaj, çdo veprim dhe bashkëveprim dhe bashkëpunim krijon një mundësi të tillë që do të jemi unifikues dhe modeli të mirave dhe dobishme për komunitetin tonë. E kuptojmë dhe jemi të vetëdijshëm se rolet politike dhe kohrat të cilat i kemi kaluar dhe po i kalojmë, por PAI, subjekt nacional i ashkalive, ka treguar gatishmëri gjithmonë dhe jemi të hapur që temat në ndikim madhështor të diskutohen në nivel të drejtë, sinqerisht dhe me bashkëpunim mes nesh. Asnjëherë nuk duhet të veprojmë as si parti politike në ndarje dhe përçarje të komunitetit. Na vjen mirë që ma në fund po e kuptojmë edhe publikisht po e pranojmë edhe në një truest e tillë, që ne, egjiptianët dhe ashkalit, jemi një, jemi vllazën, jemi një populli, dhe gjithë lidhja jonë, politike, jetësore, vepruese, duhet të jetë përbashkët. Por marë parasysh, që bindjet tona politike, veprimet tona politike, mund të jenë të ndryshme, mund të jenë në rrugë të ndryshme, por në moment fundit, kemi obligim që gjithë forcën tonë ta fuqizojmë bashkë. Populli nuk pret vetëm fjalë, populli pret veprime konkrete, cilat veprime, vërtet, populli ka me pa që vërtet ne e kemi për një ma. Edhe jemi duke vepru edhe në praktik me kusht që ne me pas mundësi me u pa e mira për popullin, por në praktikën e kalume. Po du me i ba publike disa prej veprimeve, sepse ne, Partia Liberale Egjiptiane, sot ndihemi mas miri, ndihem shumë komat dhe ndihemi të relaksum, sepse po e vlerësojmë që bazum në këto veprime që ne i kemi bërë deri sot, kanë arrit mi dhanë kontribut që ne ma në fund me pas një mundësi me ullë se cili me neve dhe me u ballafaqu në një tryezë e cila është tryezë e liderve intelektual. Kështu unë po e quaj, sepse gjithë ne jemi të vetëdijshëm për çka jemi ullë dhe çfarë përgjegjësi e neve na pret. Flas me përgjegjësitë plotë. Egjiptianët gjithnjë në parimet e tyre i kanë pas që egjiptianët dhe ashkalit janë një, dhe ndarja ka qenë e pa drejt dhe kjo nuk duhet të ekzistoj. Qëndrimi i Partisë Liberale Egjiptiane, që nga dita pare themelimit, në parimin e saj, në statutin e saj, në programin e saj, në themelus të saj, ka pas edhe pjestar të komunitetit ashkali, po të njëtën ko në pike një të statutit thret që pëleja do të punon dhe do të vepron në parafrimin në mes të komunitetit egjiptian dhe ashkali. Dhe më thonë, mbajmë përgjegjësinë statutare në statut. Ne, si subjekti PDAK-s, kemi një strategji, kemi një mundësi, kemi vullnet që të bashkojmë forcat me komunitetin egjiptas, që të bashkëveprojnë, bashkëpunojnë, në shumë ide të përbashkëta. Kjo që ka ndodhur deri më tani, që ka deri te kjo ndarje, të cilët sot neve ne kanë lënë që natë ballafaqohemi, se ku është e drejta, besoj që një ditë, ku jemi futë në këtë tunel,
do t'ja gjejmë dritën. Edhe besoj që mendimin e këtyne, ndjenve tri që janë këto, duke mos i parazgjikuar të tjere që kanë bë, besoj që një ditë do t'jemi të bashkuar në shumë aspekte. Në këtë takim e mirëpritën edhe përfaqësuesit e shoqërisë civile ku u fol për mundësitë dhe format e bashkëpunimit këtyre komuniteteve të emëruar me dy emra nacional. Madje u propozua edhe platforma e bashkëpunimit. Ne kemi ardhur me kallëzu, askush është më i mëshëm, askush ka bën më shumë, askush ka më bën më shumë. Se na dim sa kim fuqi. Subjektet politike përveç që përfaqësojnë komunitetet në Parlamentin e Republikës Kosovës. I janë të thirëna me ndërtu edhe politika sociale cilat e përmirsojnë situatën e qytetarit në teren. Ta shkush e dini, dini, kush se dini, asë mujna me dalë me tupana dhe mi spigu njëzë për çka e në subjekte, për çka e në shënjët civile. Unë e shëtë veçant këtë takim, sepse asë njëherë dherë me tani s'kemi patë haqëllar në takimet e tona, dhe kjo mu më bënë mundi mirë, mundi mirë, sepse me të vërtet njerëzit që bishof tyra tu që janë në këtë trejez, unë e shohë një shej pozitive që më lenë me kuptu që nga këtë akim do dani me diçka konkrete. Jo me fjallë boshë që shumë mësu që 20 vjetë, jo me thashtë e thamë më marë, mirë po më besoj që kryesus, Qazim Ramoni, edhe subjektet politike i kishoftu deputet, njërët edhe kryetarët partive dhe zavendës ministrat, po dhe shëshnin civile, që të koordinohemi për një pikë të përbashkët. Në qofse është vetëm një dhe vetëm në qatë të koordinohemi dhe dalim me diçka konkrete nga ky takim. Nëse ne nuk dalim nga ky takim me diçka konkrete, po besoj që takimet e radhës kanë me qenë shumë formale edhe dështumë. Se 20 vjetë imi mësu. Nëse ne sot dalim me një platformë, pe që u kështë platformë, të përbashkët, të koordinohemi nështë vetëm në një pikë, që s'paku, kur të flitet për komunitetin Ashkali Egjiptian, të jemi grësht, shkurt shqipe thëm, tërë shqipe thëm, të jemi grësht, të po flasë me politikë. Na si komunitet mendoj që jena shumë mbrapa pas ai përket politikë bërjes. Nëse flasim për politikat e jashtme, unë vazhdimisht jam në proceset politikave të jashtme që diskutohen për komunitetet e fatkeqësisht në Veranshtin vazhdimisht në tri komunitete të përfshirë dhe komunitetin Rom, gjatë që e cila mu më bërë mundi shumë keq, edhe këtë qarë që kisha dashë me ngritë në të ardhme një si parti politike, përfaqësimi i komunitetit në politikat e jashtme nuk ka diskutim. Nuk e tham veç për komunitetet tona, mirë po e tham edhe për gjithë politikarët, nëse partit politike cilat kanë fokus vetëm interne në Kosovë dhe cilat nuk bojnë politike dhe të jashtme. Na e din që është shtjellu një raport i progresit, ku Bruxelles bën vazhdimisht politika dhe ku na si shoqëri civile prej komunitetit Ashkali dhe Egjiptian jemi puzzle, muna me thonë, në gjuhën e huj, edhe nuk gjenë zgjidhje. Zgjidhjen gjithmonë e referojnë tek qeveritartë që nuk janë prej komuniteteve edhe nuk referohen direkt prej politikanëve ku ju vazhdimisht jeni në gjarje. Sa i përket prioriteteve se situatës aktuale na gjithë e din cila është, unë nuk mendoj që na kemi hapsirë ose ko për me diskutu ende se cilat janë prioritetet ose cilat janë problemet, na i din cilat janë problemet. Kapi ma i madhë, se problemi kryesor cila është edukimi. Unë javën e kalu me veç, me artanin e kemi pas një diskutim për fëmijë cilët nuk janë të viju shkollimin, kjo është brengë e madhën. Shekullin 21, ku na gjithë presim prej të ardhmës, e shofim se nuk ka interes për në vazhdu shkollimin, kjo dhe të mukon brengë e madhe. Këtu dhe mendoj që dhe të mukon i gjithë fokusin, ndoshtë edhe 90%. Mungesa tjetër është mungesa statistikave. Kryohëm dokumente strategjike, politike, po flasë gjithë mund kontestin general cilat zhvillohëm për këto komunitete. Edhe vazhdimisht prioritetet ose statistika cilat përdorin janë vitit 2009, ku mu vetëm ka ra me hullumtu, ose janë prioritetet martesat e hershme, që mu më pengon shumë, se nuk e kemi atë problem. Një problem maj madhë që unë e shonë nga jashtë, është që partit politike nuk po veprojnë kodë statutit politikë. Besoj që se cila parti politike du të rishikoj statutin politik edhe me shikue se me bo një analizë dhe primeve të veta mësë ka shkele statutore. Kur e thëmë këto, e thëmë sepse e kompo shumë shpesh që parti politike mirëm edhe me ndërtim shpijave, edhe me ndima humanitare edhe me gjitha.
unë e kumë shiku statutet disa partive politike, disa nuk i kumë gjithë fare kërkon heqë në internet, që është keq, edhe kumë po që asë një partive politike nuk e ka në statut me më marë me vëmprime humanitare. Nështë e kom gabim, po ato që e kanë ju përgëzoj, për unë e mendoj që disa nga partive politike du të rishikojnë statutin edhe me shiku apunani në kuadrë statutit që. Një sen tjetër që është më rëndësi, këtu nuk isha pas qef me diskutu deputet shushri civile, po parti politike shushri civile, apo qytetarë. Se Muhameti shkon nesër nuk është moderatori Balkan Sunflowers, Danushi apo Etemi nuk është kryetari partisë në fjalë. Kështu që duhet me e pas konceptin parti politike shushri civile. Jo Danushi e tem, po PDK, PAI, PLE-a, apo kush do që është. Në këtë koncept, sepse na duhet me funksionu si parti politike, jo si individa. Kjo duhet të mirë parasysh pak ma shumë në tarmën. Njëkosisht, problem tjetër është që persona cilat përfarsojnë partit politike, unë e di pak atë nështë apo ka bëj, i kemi 3 deputet, i kemi 6 zavendës ministra, po flasë për të 2 partit politike, nëse nuk ka bëj 2 këshiltarë politikë të kry ministri, 5 këshiltarë të ministrave, 2 zavendës kryetarë në komuna. Ja sot, ja kur, nuk mundi me që matë fuqeshëm politikisht. E ku jemi politikisht, ju dhe një bëllë mirë. Besoj që është momenti ca këtu, maj mire që tash, që gjitha këtu resurse, këtu pozita që kemë në përvana, mi i mobilizu për marritë suksesin maksimal. Në këtë takim, pati edhe prej atyre që mënduan ndryshe, duke ju drejtuar deputetve se disa iniciativa jashtë partijake për mes rjetëve sociale i kanë friksuar. Ata i dëgjuan reagimet e 3 deputetve. Po mos ishin konet në sociale, këta shishin unë në herë bashkë kusë që në ulësën. Pikrisht, opozitja ka bo këto që në ulësën këtu. S'kem nevoj me mojtë politikim në zveti, atoj në i këtë rokë mrozi, dimnit edhe moca me minin buhet bashkë. I shola që ka rokë mrozi, e mu bo, i shola. Ta përfundoj vetën të kshalut se unë e di që një rekomandim ka dolë para se të trojeze, pa më vërsisht dikush që s'ka morë pjesë, ku është ai rekomandim, a dojna me po edhe një rekomandim tjetër sër? Në atë kusë ka qenë për leje, ka qenë një RDK-ja. So për mëngon një RDK-ja. Dhe tëtë, nëse, ta shpërin ka me tjere dhe një takim ku një RDK-ja. Pra për mëndë një platformë tjetër, dhe të tjetë mbetët dhe që platformë, pa u realizu kur heqë. Unë ju kësha lut, tre deputetet, ju shosët, që shpjo shosët, ju shosët gjithë mund. Kjo një. Edhe se rekomandim, unë e di që kretori për DAK-ës ka thonë unë e du opozitë. Gjithmonë e ka përmendu opozit. Nëse do një opozit, lëpi për partive politike tjera, jo në më zveti se e përfaqësoni një halt një poplit. Na nuk jemi që mujna me ndërtu me bo ndryshime në shtetë, po me ndryshu gjendjen e këti komunitetet në gjitha sferat. E ju sa e keni ndryshu, bëni dhe vetit pytje. Tri herë kemi shku për me bashkëpunu me shoqërinë civile, për me arrit një plan veprim, Danush Ademi nuk e sjell as një përpasus. Edhe kjo shumë më kam lëfos. Po për atëherë, unë për e ceki, në të platformën cëllën dënë, zëtërin Muharrem Aslani, për me shkru, mas pari do të me shkru, se kush jemi, dhe në cëllën rrugë po shkojmë. Në krejt e dim, se Egjiptian dhe Ashkali jemi pranun në njërën kushtetuese. Mirë po, ne do të me qenë vigilant se shka do të me përkra. Kete dim, do të me përkra cili po bjeb fakte ma argumentuse, arkeologike dhe historike. Bërni fakte nga Irani, jam ai cili do të apranoj që jam Ashkali. Bërni, ne jemi të punu në përprejardhën nga Egjipti, kështu se të jemi vigilant. Cili deli pare, ta përkrami që ato, numër një. Takimi u mbyll me kërkesë që në ditët në vazhdim të dilet me një deklarat për këtë unifikim të bashkëpunimit. Shikues të nderuar, kaq për këtë emision, ju mos harroni të na shkruani në emailin ton zyrtar spektri egjiptian@rtklife.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbeçit.